ty kush ka për të marrë, ty s'ka të marrë njeri se ti je me të meta. Hajde, hajde, ti do ty shko s'ka të marrë të qifsha motrën pjesë, o të qifsha e kryu më pjesë, në pjesë të tash aty ku çon. Ta bëri mirë që të la ty atë, mori dhe çuni, ça çuni do ti e pjesë rrafsh. Ti je smur mendore, ti e ke rrasë budallikun. Më fal Ariana punetani ty të qifsha rropun në pjesë. Po tani s'të fal me shko ça ka për të bërë. E di ti ke kam Sarandën, e di shumë mirë. Tani do t'i marr telefon që të të kap edhe Korfuz atje do të çoj me skaf. Dhe do të bëj shumë rrokop. Plera mutit. Zorë mutit. Ça vitesh më për mua dje? Kjo është i kostat më unë dhe atit, dhe atit që më quajti e kam thënë që do të fus skari më bëj. Vetëm sa tani nga burgu. Edhe atit më të qirë që është Itali, atit një metroshit. Ça dini ju e? Ne ka bërë do t'i qi motra do investoj, do t'i kap do t'u qi rop. Po pidh motra, edhe vetë jam gjujë, se të gjujë se ta qi motrën. Ju jeni rob qira para me. Plerat e mutit, o zagarët e mutit, që shani me emrin tim, morët lekë e pamë, unë respektova, edhe bëni si qenë në mbrapa kradhësh. Se s'jeni burra, ju jeni plera, jeni pisa. U shkof viti i ri, s'ki fterë që vjetë. Me kancer, me kancer u qifsha motra në pjesë, se do vdisni të tërë me kancer. Kush e që me ratë që të të Shpia, kush je ti? Që dash informacion ti, kush jere? Sa po të njoftohesh, thot. Mirë, mirë. Shpërndare që ka thirrë që kanë çunin e Bejes. Beje, gëzuar vitin e ri. Gëzuar ti dhe Denaro, dhe Denaron e kam zemër, e dua shumë Xhaxhi Diamanti Denaro. Kalamajt janë engjëll, e ka të mira të Denaron, e Torollaku. Budallejnë kam shans. E di pse i rrinë budallejnë me gratë? Gratë me në qatë duash me budallejnë. Të zrinë me një ata, se u qimë në në më në gopë dhe. Hajde, hajde. Hajde me mu, hajde. Budallejve i vjen gjuma jo, ikën e tradhton me mua jo. Se budallejve neve... Kurse mua, ha ha, ta buba. Jam nip që këti të ne, shikoni këtë këtu, ja. Jemi në atit kam, unë me mustaqe, shikoni edhe dhe? Ja, ja. Ai ka qenë burri më i çmuar. E ai, Veit Sjavi. Që e njohin të gjithë edhe i heqni kapelen. Njeriu më punëtor e më i drejtë, rriti familjen, erdhi, u fijua, u martua, bëri një tufë fëmijë edhe e çau jetën vet. 36 vjeç e mori 14 vjeç, ja. Shiko si është? Ja, mafiozi me kapele. Jam racë e pasur, nuk jam racë mongoleze si puna jushe. Që s'po dini nga po i çoni familjet e femrat e juja po bredhin nëpër botë. Unë jam familje fisnikësh. Fis që s'na ha qeni shkopin. Kurse ju u qien mamat e motrat e fisi edhe beni edhe si gangstera. E, bisha, jam diamanti une, me shtatë zemra. Tërë jetën time, s'i kam rënë njeriu në qafë, një shqiptari të dali. Kush më ka rënë në qafë mua, e ka marrë Zoti lart. Dhe ka për ta marrë. Edhe këta legenat që më urrejnë edhe xhelozojnë për mu. Kush ka të keqe me mu, më pidh robe do ven. Se unë s'i kam rënë njeriu në qafë. Edhe në qoftë se kam vjedhur, edhe në qoftë se kam punuar me drogë, kam punuar në Evropë. S'i kam bërë shqiptarëve keq. Shqiptarëve unë s'i kam bërë keq ndonjëherë. Mua shqiptarët më kanë bërë keq. I kam duruar deri diku tani u qi motra në pidh. I kam vënë kufirin. Murin e Berlinit i kam vënë. Nuk afrohet dot, s'ka pidh motre. Pidh motre, të më haj lek e të më bej gangon. Se ja qi motrën më të bukurit. Më të bukurit ja shkërdhej fisin. Me mua nuk ka shaka. Mua po më mori kjo këtu, e lidh kokën si Rambo edhe vi me kalë, u qi motra të vras me familje e ça të gjej. Më mua mos u kruani, rrini larg, unë s'u bie n'qafë. Njeri s'ofendoj, një port nuk kam, shikoj punët e mia. A bukë me vezë me kosën. Ja, si çaga. E rri n'shpi time. Ja, ja me plakun tim. S'jam si kozakun që ka lënë baban ande. Me baban tim, që na ka rritur kështu. Jam familje origjinale, unë nuk jam familje barbona që lem baban e nënën. I ndihmojmë. E, dhe mbjell toka tani tera jonxhe, tërfile, to, do shes jonxhë. Ju fshatar që keni lopë, të vini të blini jonxhë te mua. Pse vetëm ujku të shesi pula deri. Edhe unë do bëhem kështu, tregtar jonxhe. Në hashash nuk ja dola dot. Kam një hektar e gjysë aty të fus zitorin aty, një ta pluguar, një ta frezuar, një t'i hedhur pleh. I bëj, i bëj këta, këta zitoristat. Të bëj çik jonxhë të mirë edhe ta shes. Jam tregtar, se ne tregtar kështu jemi, jemi çip lokalin do të hap, me muzikë, do keni çdo javë, dy ditë në javë, dy ditë në javë, muzikë live, me këngëtar të famshëm, klubi do jetë me roje, dy roje që do bëjnë kontroll të rreptë, nuk ka pidh motre të futet as me pistolet, as me thikë. Ta dini. Pijanec që bëjnë probleme lokal tim, u qi gratë e motrat, ua fus dhe plumbin drejt për drejt, ua shpoj kokën. Hajde, hani, pini, këndoni, qeshni, lozni, ama port njeri s'do bëj se nuk ka pidh motre se ta lëshoj 32-shin Të pres mes. Hajde kërce, ha, pi, his lek. Pa lek mos më hajde mo. Se unë do bie këngëtar të mirë aty, s'do bie barbona, na këta 500 lekshat. Unë do bie këngëtar të fuqishëm, nga gjithë Shqipëria. Se më vinë mo, më vinë se kam besim, se jam, jam dhe tip. Do vi këngëtar, ta shfrytëzoj aty. Se kam pronën time, kam lokalin tim, janë 300 metra katrore. Bësh evente të kënaqesh. Së shpejti do ta hap. Me kismet zoti para u mrapa, të jemi mirë. Edhe këto, këto porosi që u them, unë nuk flas ta merr, nuk u them për port. Hajde një rrini si njerëz, kush do vi që do bëj port, do t'u qi motë, do t'u sharroj, do t'u lë karrocë. Mase jetën nuk ua marr, po do t'u pres kënd me motosharr, se unë jam i çmendur. Mua port në shtëpi time nuk më bën dot njeri. Unë të pres si mik, të duroj, të shikoj, aman, më pe majtas djathtas, të qiva rotun, s'ka me mua. Me mua o rri si që është përndetur, ose s'besh dot mik e shok. Am, aq i mirë, aman, më kacmove, jam si ai luani që t'hidhem me të pi këtu. Ju e dini shumë mirë që unë kam shoqëri me kinesë e me ufot. Kinesët e dini nga e kanë prejardhjen. Doni të tregoni historinë nga e kanë prejardhjen. Edhe për, për 130 vjet do bëhet e gjithë bota do flasi kinesë. Se kinesët janë me teknologji më të fortë në gjithë botën. Ha? Kush e shpiki këte? Kush e shpiku këte që po, po më shikoni mua ju tani? A pra, kinezët e shpikën, shokët e mi. Kam takim special tani me kinezin më të fort. Si që bëjnë ata shokët e mi në Spanjë, që punojnë me barishte. Kam ja dy më të fortët e Spanjës, i kam vëllezër, me kinez punojnë ata. La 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 la. Në qoftë se ki një mu kanceri mu këtu. Me kinez. Se se lidhjet e forta me kinez të janë. Ta janë nishat. Lere ça, ça bëjmë neve me muhabet. Kinez janë të urtë, punëtar, dhe janë racë, janë racë ufash. Po vdek ti një ditë nuk i njeh. E, kanë ardhë gjashtë ufa në planeti 7, e erdhën, në fund me një oqean ande, erdhën dhe hodhën dy kinez. A dhe ata u shtuan, se kinez pjellin një tre muaj, jo një gjashtë muaj, për tre muaj është bëhet fëmija. Kanë ilaç që bën një në tre muaj lind fëmija. Sa do kishin qeshur tani një shikoj e komentet. Po se ti qa i shtypun ty. A të keqe xhaxhi diamanti për ju. A kopila. Dale më është Denis e që më shkruajti më ku je në shtëpi. O Denis, më je ti valla. Jetë Emiliano. Qa do bëjë Emiliano shketë djali mirë më. Edhe i madhe. Emiliano, Vëlli se e mirë aty çiflik. Hajde e bakllavat ke që vllai, ja dhe unë këtu mas sobës me plakun. O, o. Plakën e kam lënë andej në kondicioneri. Vim ham, pim këtu, o. Vëlli se e mirë anda e ka bërë zoti kismet tu. Për qef jemi. Mbill tokat, mbill tokat Emiliano, më vërri aty çiflik mua si ke gjitha ato ullinj, gjitha ato portokalle, ik, ik vili, trak, trak, të thosh një jemi mësur ande. E, e, po dhe ande, mos kujto se është bahçe me lule. Ky po del hapur fare qifsha në më po mbron Belinda Ballukun. Po mbron të gjithë mafiozët që kanë vjedh miliarda, miliarda euro. Tani ça do bëjmë neve? Ne si popull jemi të pafuqishëm. Ne kemi frikë nga Edi Rama, të gjithë. Të gjithë. Nga unë i pari. Them kot që se ka frikë, ka frikë Allah. Se ai Të vret me pambuk, ti ndoshta ti ta kesh inat sa të duash. Por ai të fut njerëz që ty s'ta pret mendja kurrë kush të hoqi qafesh në këtë jetë. Që mos u kruni me atë. Nuk kruhet dot as Saliu, as ju që dilni nëpër mitingje gjuni naj gur e ikni me vrap, as ju që bëni si nuk pjerdh, ai po del hapur, ai nuk do ta di, jo për spak, e për kështu ça spaku, spakun ai e ka, kush e ka, unë e kam. Ai është me George Sorosin, me mafiozin më të madh të botës. Ah, po deshi vetë Amerika, vetë Amerika, që ta nxjerrë jashtë loje, fuq, çu hapur fare. Por, ai po ta po politikanët e Evropës po, po i bes bor, po shoku e di, e kuptoni se kush është apo jo. Në Shqipëri, udhëheqësi jonë është një nga mafiozët më të mëdhenj në botë. Më i forti në Evropë sot për sot është Edi Rama. Po, po, i bën zbor edhe evropianëve. Parlamentit Evropian i bën zbor. Nuk pjerr. Edi Rama, e dini ka, ka prejardhjen. E? Është i lartë në fshatrat e Sinjës, te na Berati. Edhe është ufo Edi Rama. Gjyshi Edi Ramës ka qenë ufo. Kanë pas një vilë ata. Ka qenë be. Se është njeri Edi Rama, është ufo. He, prandaj nuk pjerdh, është i fort. Janë 12 UFO në gjithë Shqipërinë. Vetëm unë i njoh. Edi Rama, ke Saliu nuk është UFO. Është nga këta vampirat që ka bërë 20 pallate edhe i ruan, ka frikë se më janë, si pulatit qelit. Le flet dhe ikë me vrap. S'ka me Saliu, po vete 86 vjeç. Ça do bëjmë me Sali Berisha? Më thoni mua, është, është i mirë, është i dashur, po nuk ka me fuqi, nuk është me politikan origjinal. Nuk, nuk kemi besim me tek ai se ne jemi moshë e madhe tani. Dalu tani, të vete unë të vritem ose të zihem për muhabet politike. Që rrinë Ai nuk e çon, thotë kam 83 vota dhe do t'i marri prap informacioni saktë. Dhe kush është me Edi Ramën është më i forti sot për sot në treg. Neve që jemi me Saliun, ne po e ham. Po ham sa krahu. Unë do bëhem me Edi Ramën më mirë edhe me Sali Berishën unë nuk rri me. Ik se sa e kam qenë me Sali Berishën, vetëm të më ka vajt jeta. Bëhem me këte, pak të eci përpara. Rroftë Edi Rama, rroftë UFO e Shqipërisë. Gëzuar vitin e ri, Kryeministri më i mirë i shqiptarisë Edi Rama, të rujt Zoti familjen, fëmijët e ça të kesh për zemër. Aman e na merr në Tiranë na gjej ndonjë punë për mua. Të marr edhe unë 2-3 milion lekë në muaj. Edhe një shtëpi dua në Tiranë. Kaq dua unë. Si shok të vjetër që kemi qenë bashkë në Paris kur ishe moshë e re. Që të shisja çik drogë unë më ngele nja 300.000 lekë pa dhënë. Ma mend, unë jam, diamanti, ja, qeros, si ty. Ndihmoj të qerozin, o, kryeministër. S'dua shumë 1 milion euro për kokën tënde. A të rujt zoti ata, ata fëmi. Vje vlla 1 milion të bëj një biznes aty, të jetoj edhe unë çik kryeqytet. Edhe një biznes e kam këtu. Si thua, do bëjmë një takim special që mos ta kuptojnë këta. Se më e morën vesh ta, thotë e ka ndihmuar Edi Rama. Ti mos më ndihmon drejt për drejt, më, po fut në një, në një nga këta anëtarët e tu që i ke nëpër botë, që kanë milionat. Do na ndihmojmë diamantin në mënyrë të fshehtë, që mos ta kuptojë njeri. Edhe kam besim që ke, ke për ta bërë. Ke për ta bërë se je me zemër ti. Inshallah Zoti i madh. O Edi Rama. Dhe e prej dore, por një dorë do, sa të ecin që i kanë, filloj që i punë, punën, biznesin. Mal s'pi me, o të ke që vaj. A, buk, fle gjumë, bene punë për pata, po s'pata, ku të vete. Ku të vete, ne më thoj ti mua. Bredh rrugë andina për Evropë, da dalë të vjetë si në kohët, nuk e bëj dot e Edi Rama, s'ka me. Është budallik. Më mirë bën një punë tjetër, në një zanat tjetër, dhe rri ha bukën tate se sa të rrish shumë kot. Sa ta rriti pensionin ty e plaku? Sa të japi ky? Sa të dha? Dha në çik? Se ky thotë do ta rris. E? E bëri 150 mijë, apo ja? Hmm? E bëri 150? Sa? 102.000 lekë. 102.000 lekë? Tjere, vera madh, me 102.000 lekë ke një plakun tim ti? Se s'ja bëj 150 pak të ne? Qa mashtrusi qërë? E 102.000 lekë. Po 102.000 lekë. Pa 2.000 lekë, po qa e ka futur? E? Nuk mbahet. Për ekonomi ky nuk mbahet. Po jepi plaku tim 150.000 lekë, se është... E, ka punuar për Shqipërinë. Ka investuar. Sa ka punuar që, që duhet të merrte 1 milion në muaj. Ju s'jipni. Po mendoja sikur të ishte baba jot, Ristani, ça e ka e. Të merrte 102.000 lekë në muaj. Ha? S'na gjeti me juare, o, hajduta! Po na vdiqet e. O Kozak, ha të lërofsha benjën që më gënjeve re. Më the futu dhe. Mua me bere këte intrigën e Kozak, braçe. Unë 30 vetët tima mu kokët. Do, gëzuar një vit i mbarë, do, va. Respekte. Mos u harxhore se dhe. Nuk futem diamanti për lekë, për kokë familjes, unë e kam hequr dorë, Allah. Më vjen zor. Nuk jam vetë si ca e ca që e. Ndoqa sa veta mrem live, ishin Kozaku, Laçani, ai Semi Dubajt. Vlla, po si ore vazhdojnë njerëzit akoma re vlla. Si ore vazhdojnë akoma njerëzit i gjuajnë një këtyre. Jo, jo të më gjuni më, jo, se s'më plasim më. Unë s'duhet më gjuani, se unë kam 4 vjetë që unë kam heq dorë. Vetëm se më thatë, fillot, jo, lypsi, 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 në shumë qifsha ama të mund e pidh me gjithë. Unë s'kam dalë në një në jetën time të lyp. A, kam thënë, më ndihmo, po më ndihmove, do ta di për nder të jetën, do t'i kthej mbrapsht prap, ama mua llafet, intrigat, mos mi bej, se më bere unë të qi rob, edhe masakroj. Marr pjesë si vizitor. Ja erdhi që goca. Qa e sho? Alo? Va. Si se pranoj? Po të shoh raca ma. Si po shkoj? Po i kam shtypur në qamë që s'më vjen, po mos më vjen as ato. Po çoj njerëzit për live. S'do vaki. Qa kam bllokuar më ja dhe sharrat? Ku do e kam moderator? S'ka moderator, më që jo. Alo, Po. jo dhe fram. Alo. You are the from? You speak English? You speak English, ere? Alo? Alo? You speak English? You are the from? Italia? Me slyshësh? Ha? Turkish? Me slyshësh? Italiana? Parli italian? Sì. Ah, no, no. I'm sorry. Yes, no, no. No. Shumë se fje, e më qënë dhe fishin të. Iko shok, ik. Nuk do. Nuk do. Lejo ftesat nga shoqëria, lejo ftesat nga njerëzit që unë di, jo, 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 sigur. Ja, këta, po, që... Ushtrime për live. O të shifsha motë me gjithë njoftime. E ky telefoni im s'është interesi, o. Njëri nxori komente dje, sot s'i nxjerr. Mo kam një moderator të fshetur që mi bën këto gjëra. Më është futur një haker të mua, se s'bëva kire, pish. Më vdek familja, shikoni. Shikoni, ha. Kush e ka fajin? 200 veta. Ishte live 500 dhe tani, 500. Dhe dhamë 500 veta, me. 500 veta. Sikur në një euro të gjithë ju, sa i bje? 500 euro. Po ju s'ti. Alo? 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 Ik. Arab, legend. Maria, të Ti zani lurë shko.